Pas çeljes së fushatës elektorale për zgjedhjet e 25 prillit më 25 mars në Tiranën zyrtare, kryeministri Edi Rama ka qenë ditën e premte në qytetin e Durrësit, ku ka marrë pjesë në punimet e disa investimeve publike që po realizohen, ndërsa ka hapur fushatën elektorale. Rama, vizita e të cilit në qytetin bregdetar u përcoll vetëm nëpërmjet rrjeteve sociale, e filloi vizitën e tij në Porto Romano, ku po kryhen punimet në ish zonën e mbetjeve, ndërsa vazhduan në lagjen e re të spitalës, në kopshtin e rindërtuar një qeshori, ndërsa është takuar me peshkatarët e këtij qyteti, operatorët turistik, është ndalur në amfiteatrin dhe zonën përreth, ndërsa në mbrëmje ka hapur fushatën elektorale duke prezantuar kandidatët e kësaj force politike. Në lidhje me vizitën e kryeministit Rama dje në Durrës, ka reaguar nëpërmjet postimeve në faqet e tyre zyrtare dhe drejtuesit opozitar vendor. Ferdinand Çaferaj, kryetari i Partisë Demokratike në Durrës, u shpreh se kryeministri në largim sot bëri një gabim të rëndë. Erdhi në Durrës të peshkonte mjeshtrat e peshkimit dhe natyrshëm u kthye duar poshtë, sepse peshkatarët e injoruan, shkruan ndër të tjera Xhaferaj. Në një postim tjetër, Xhaferaj u shpreh se e vetmja gjë pozitive nga vizita e Ramës në Durrës është se bashkia u përpoq të pastrojë qytetin. Kjo ndodh vetëm kur vjen Edi Rama dhe këto 8 vite ai është dukur vetëm 2 herë. Kontjana Kuçi, kryetari LSI-s në Durrës, u shpreh në një postim se Rama erdhi në qytet i shoqëruar me truproja dhe makina nga frika e humbjes. Krye oligarku në largim erdhi sot në Durrës i shoqëruar me truproja dhe makina sigurie të shumta nga frika e madhe që ka sa herë që shkel në qytetin që ka shkatëruar më shumë. Pasi bllokoi rrugët, shkaktoi trafik të tmerrshëm, angazhoi bashkinë të pastronte rrugët dhe të shtronte me 1 cm zift rreth rrotullimet 2 milion eurosh. I braktisu nga njerëzit dhe militantët e mbylli cirkun e propagandës së tij boshe me një drek peshku të paguar nga oligarku që sjell me vete. Durrësi është mangthim më i madh i tij, që po e lë pa gjumë dhe po e bën të dridhet, sepse edhe vetë ai e di që në Durrës do të pësoj humbjen më të madhe. Largimi i tij do të nisë në Durrës dhe do të pasojë në të gjithë Shqipërinë, shkruan ajo.